Autoritetet në Belgjikë kanë arrestuar një 44 vjeçar i identifikuar si Gertin Aliu. Ky i fundit ishte në kërkim në kuadër të operacionit Ura, i cili goditi disa grupe të fuqishme kriminale që operonin në trafikun ndërkombëtar të drogës nga Amerika Latine drejt Europës dhe Ballkanit. Aliu dyshohet si një nga anëtarët kyç të grupit kriminal me bazë në Durrës, që drejtohej nga Adi Çoba dhe Ervis Doçi, ky i fundit i njohur si Visi i Pojës. Arrestimi i 44 vjeçarit është bërë pas një urdhër arresti ndërkombëtar, lëshuar nga Prokuroria e Barit, e cila e akuzon për veprën penale trafikim i lëndëve narkotike kryer në kuadër të organizatës kriminale. Ndërkohë, pritet ekstradimi i tij drejt Italisë. Në dosjen hetimore të operacionit Ura, emri i Gertin Aliut del si ndërmjetës mes grupit shqiptar dhe atij italian, duke luajtur rol kyç në rrjetin e trafikut të drogës mes dy vendeve. Operacioni, i cili u shtri kryesisht në Itali dhe Shqipëri, kulmoi me firmosjen e 52 masave të sigurisë, 29 prej të cilave nga Gjykata e Posaçme kundër krimit të organizuar. Në total u goditën anëtarët e tre grupeve kriminale, një me bazë në Durrës dhe dy të tjerë në Itali. Prokurori i SPAK, Vladimir Mara, tha se organizata kriminale kishte një strukturë të mirë organizuar me tre nëndarje funksionale, ku secila kishte rolin e saj në zinxhirin kriminal që përfshinte trafikun e lëndëve narkotike, shpërndarjen dhe pastrimin e parave.